E pikërisht këtu do të ndalemi, si paraqitet Martin situata me zjarret, ka përmirësim krahasuar me një ditë më parë dhe është nevoja që të shtohen forcat në terren, ne sapo folëm në fakt për automjetin që për fat të keq nuk arriti të shkonte në destinacion, por si paraqitet situata atje dhe ka nevojë për ndërhyrje të mëtejshme. Në fakt situata vazhdon të jetë problematike, sa i takon zjarreve në zonën e Mirditës për shkak se gjatë natës ka patur riaktivizim të batrave të zjarrit, të cilat kanë përshkruar një sipërfaqe prej 500 sa hektarësh me pisha dhe bimësi të ndryshme. Gjatë komunikimeve që kemi patur si gjatë mbrëmjes së kaluar, por edhe gjatë mëngjesit të ditës së sotme, situata vazhdon të jetë problematike, pikërisht në disa njësi, pra në dy njësi konkretisht, atë të Euroshit dhe të Fanit, ku janë disa fshatra të njerës njësi, pa paktën të njësis fan që rrezikojnë banesat dhe normalisht ushtria, forcat e ushtrisë dhe punonjësit lokal, punonjësit e bashkisë, emergjencave civile, por edhe ndërhyrja nga ari nuk bëri të mundur në fakt normalizimin e kësaj situate dhe është kërkuar edhe një herë pra ndihma e forcave të tjera të ushtrisë, pra ushtarëve të cilët ishin nisur gjatë mëngjesit të sotëm nga reparti ushtarak, të cilët për fat të keq, siç e thatë edhe ju, u aksidentuan në një aksident të ndodhur në orët e para të mëngjesit dhe përfunduan në spital. Gjithsesi situata atje në Mirditë paraqitet sigurisht problematike, por është në mbrojtje sa i takon situatës me banesat dhe banorët e cilët në përpjekje që prej një jave janë duke luftuar fort për të normalizuar çdo lloj situatë dhe për të shpëtuar pronat e tyre dhe banesat. E qartë. Martin, falenderoj për të gjitha detajet që keni përcjell live këtu në Klan News.